Fjallën e ka deputeti Vullnet Sinaj, më pas e ka kërkuar fjallën Ministrja Denaj. Nderuar kolegë, të nderuar qytetarë, nderuar më tepër ju banor të Selenicës dhe të fshatrave përreth. Ka qenë shumë e lehtë për mua në nëndor të vitit 2017, kur fola dhe miratova marrëveshjen për Huan ndërmjet Republikës Shqipërisë dhe Fondit Saudit për rehabilitimin e rrugës Lumit Vlorës dhe sidomos atë të lotit 4 pe shkëpi Selenic Levan Tepelen. Dhe është shumë e vështirë për mua sot të marr pjesë në këtë seancë dhe të diskutoj për denancimin e kësaj marrëveshje huaje. Të gjithë e dim që rruga e Vlorës përbet nga 4 lote, loti parë ka mbaruar, i dytë dhe i tretë janë në zhvillim dhe ka ecur puna shumë mirë, është një vepër e pa diskutueshme që i ka ardhur në ndihmë banorëve të zonës, ka lidhur zonën me Bregdetin, pra është një vepër e pa diskutueshme nga madhësia e saj. Por denancimi i kësaj marrëveshje sot më detyron që të vit flas këtu dhe të vë në diskutim mënyrën se si ka vlerësuar fizibilitetin Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Mbasi nëse do ishte miratuar kjo marrëveshje sot, edhe zona e Selenicës, e Karbunarit dhe e Gorishtit do të ndodhej në të njëjtën gjendje siç ndodhet zona tjetër që u lidh me Bregdetin. Do të lidhej me rrugën Levan Tepelen nëpërmjet Turës dhe nuk do vazhdonte më historia e Gjemis. Por do t'i thosha fondit që në studimin që ka bërë një gabim të madh sepse ka harruar që zona e Selenicës është një zonë industriale, ku ndodhet minera shekullore e Selenicës, ku ndodhen minera të zhavorëve bituminoze, ku ndodhet ndërmarrja e madhe e Gorishtit e naftës që i ka dhënë miliona dollar shtetit shqiptar. Së dyti ka arruar të vlerësoj nevojën e komunikimit midis krajinës Mallakastrës dhe të Labëris, që ka qenë një komunikim që kur ka lindur jeta në këtë tokë, por që e vlerësojmë dhe e shikojmë shumë mirë në komunikimin dhe marrëdhënien që ka pasur qyteti lashtë i Bylysit në Mallakastër dhe Jamantjes në Labëri, të cilat kanë qenë shekuj të lidhur nëpërmjet Lumit Vjos. Do t'i vënë në dukje edhe njëherë Fondit të Zhvillimit që nuk është rruga më e shkurtër, që lidh fshatrat e Karbunarit, të Gorishtit, të Armenit, Selenicës me rrugën Levan Tepelen, me Greqin apo dhe me Tiranën. Por, do të thosha ta gëzoj Tepelena, Bënça dhe Gusmari rrugën, dhe kur dëgjova kolegun tim Alket Hyseni që diskuton dhe me pathos për këtë gjë, më bëhet qefi për atë, por jo për veten time si deputet i asaj zone, ku bëhet fjala anullimi e këtij loti që është i katërt, ku unë kam lindur dhe e njoh shumë mirë situatën atë zonë. Pasi që të thuash një banori të Gorishtit apo të Karbunarit të shkojë në Tiranë apo në Gjirokastër dhe të kalojë nga Kuçi, Gusmari, Bënça dhe të vijë nga Tepelena, është njësoj sikur të kapësh veshin e majt me dorën e djathtë dhe nga mbrapa kokës. Pra nuk është rruga më e shkurtër. Nderuar koleg, për këto arsye që unë ngrita më lart, doja të theksoja se ndodhem në një moment shumë të vështirë, timi. Por që koha kërkon që unë të jem kundër votimit të këtij denoncimi të kësaj marrëveshje, duke qenë me shpresën e madhe se qeveria shqiptare dhe kryeministri do ta vlerësojnë qartë situatën në atë zonë dhe kanë mundësi më të mëdha për ta lidhur zonën me orën e Poçemit. Kanë mundësi shumë të mëdha për ta lidhur Selenicën, Karbunarin, Gorishtin, Vllahinën me aksin e urës së Poçemit që lidh atë me rrugën Levan Tepelen. Njëkohësisht do të thosha faleminderit për vëmendjen edhe për mirëkuptimin.